chiede, le fa l'indè, ti chiede, che non sono di questo professor e non è. Deci che fanno di voi? Spagna. Gita shumë, dhe shumë nga Lamia, organizatorët e Lamies. Gita shumë, është për një falënderim, për shumë në tim, organizatorën e Larisës, ajo është Valjen Lysa. Kanisa Erdës. Shpozit tonë, Pagutina Piliu. Nga Shqipëria, Irina Balili. Kita shumë, por ju në sonde, nga Elbasani, ajo është Salmira Betaj. Si një kërtare nga Progradeci, Trini Jona. Shumë pasha gjithmonë të bashkuar t'ilve. Falenderit e marrë mirë, falenderit e zëmra.
Zatirmek da tvojemu do bošete zjedno na tvoje. Po doqën do dhe zotive kofte. Ti kemë mirë të gjithë i shalanonat, ku do që janë. Respekte për gjithë gjithë.